po t'ju besonim sondazheve, ne nuk duhet të organizonim zgjedhje, mund të merrnim ato dhe ta riorganizonim kuvendin. Ne jemi bindur që rezultati përfundimtar i zgjedhjeve do të jetë shumë i ndryshëm se sot sondazhet për të cilat flasim ne sot, dhe jemi të bindur që me ofertën dhe me cilësinë e ofertës që do të ofrojë Partia Demokratike e Kosovës, ne do të jemi në një gar për të fituar zgjedhjet e ardhshme dhe për qeverisë me Republikën e Kosovës. Shefi grupi tuaj parlamentar tha se shtatori duhet të gjejë Kosovën me qeveri të re. Keni një muaj të preferuar për të bërë zgjedhjet, se në një llogaritë të thjeshtë bie që të jetë qershori ose fillimi i korrikut, në mënyrë që shtatori të gjejë Kosovën me qeveri të re. Jo, vetëm që kemi muaj të preferuar, por ne kemi edhe data të preferuara. Do të thotë, ne preferojmë që zgjedhjet e ardhshme të mbahen ose me datën 30 qershor ose me datën 7 korrik. Dhe besojmë që nëse arrim që të bashkërendohem në kuvendin e Republikës Kosovës dhe deri me datën 30 maj ose 29 maj të shpërndajmë kuvendin, është një afat optimal edhe për presidentin dhe mekanizmat tjerë zgjedhor në Kosovë që të organizohemi që të kemi zgjedhje me datën 30 qershor ose 7 korrik. Zoti Tahir ka qenë shumë i saktë në besimin që ne kemi shpërfaq gjatë gjithë kohës, që ne besojmë që vjeshta do të ishte mirë që Kosovën ta gjej me një qeveri të re. Shikoni, ne po hyjmë në një periudhë të zgjedhjeve në Bashkimin Evropian, zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një komisioni të ri në Bruxelles, potencialisht një president i tjetër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe gjithat këtyre ndryshimeve gjeopolitike ne duhet i përgjigjemi me një stabilitet qeverisë, po edhe me një plan se si të shkojmë përpara në momentin kur këto institucionet janë të gatshme që të bashkëpunojnë me ne. Shikoni, Kosova jo vetëm që dështoi në Këshillin e Evropës, po mbetet e fundit në Ballkanin Perëndimor pa pas statusin e kandidatit, jemi ende në sanksione dhe nuk është mirë që vjesta adimi na gjej ne në një situatë ku nuk kemi përgjigje ndaj këtyre sfidave me të cilat ballafaqohemi si vend po edhe si qytetar të vendit. Po, por duket sikur edhe Kosova po shkon pak në atë linjën e Serbisë të fitoj kohë, sepse Serbia po kërkon të fitoj kohë me shpresën se një konfigurim ndryshe i Komisionit Evropian mund të avantazhojë, apo ardhja e Donald Trump në projekcionet e tyre mund t'i avantazhojë në dialogun me Kosovën dhe në atë çfarë kërkojnë, ndoshta edhe për shkak të një farë marrëdhënie biznesi që Serbia ka vendosur me dhëndrin e ish presidentit Donald Trump. Po Kosovës çfarë i duhet kjo kohë, më shumë kohë? Jo, t'ju them drejtën, ne në Partinë Demokratike nuk e ndajmë këtë mendim. Ne mendojmë që humbja kohës është humbje për Kosovën. Neve nuk na nevojitet një konfiguracion tjetër për bërë hapa për para, ne besojmë që koha për të vizë është tash. Dhe gjithashtu jemi të bindur që ndryshimet jo domosdoshmërisht gjithmonë janë në të mirë të Kosovës, në të mirë të proceseve për cilat Kosova ka interes shtetëror. Prandaj duhet shfrytëzuar ato mundësi të cilat i kemi në tavolinë, ne në vazhdimësi e kemi inkurajuar edhe kryeministrin Kurti që ta shfrytëzojë mundësinë që ka që të ecë përpara drejt Këshillit të Evropës, drejt partneritetit përpaq, drejt statusit kandidat me Bashkimin Evropian. Prandaj ne nuk e ndajmë mendimin që ne duhet krahasohemi me Serbinë. Ne kemi një agjend tjetër, kemi qartësi në mendimin tonë dhe orientimin tonë drejt Bashkimit Evropian dhe integrimeve euroatlantike, prandaj nuk kemi nevojë të humbim kohë. Për atë arsye edhe po insistojmë që zgjedhjet i kemi sa më herët dhe të lëvizim sa më shpejt. Falenderoj shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Ju faleminderit ju për përmendjen. Fund të mbarë.